Monumenti peshërojnëve të vigut të detyron të ndalosh edhe kur e kundron së largu. Ingritur mbi bazament guri, lartësohet skulptura e Shaban Haderit, kushtuar luftar dhe Ahmet Haxhia, Naim Gjulbegu, Ndoç Mazi, Hydajet Lezha dhe Ndoç Deda. Monumenti madhështor ka qenë dikur në qendër të qytetit Shkodrës, ndërsa në vitin 2014 është vendosur në rrethanat paqarta, në afërsi të varrezave të dëshmorëve, domethënë në pjesën veriore të qytetit. Po cila është historia e gjakderdhjes në vit të mirëditës, më 21 gusht 1944? Ishte një përballje pakrahasueshme. 200 vet krijuan darë në rrethimit dhe luftuan kundër 50 vetëri. Përse ballë? Kush e urdhëroi ekzekutimin e tyre dhe kush e realizoi atë? E vërteta shtuhet asnjëherë. Dhe ndodh shpesh që martirët t'i rivrasin përsëri, t'i gjykojnë pas vdekjes, dëshmorët apo heronjt t'i cilësojnë tradhtarë. Këto janë gjërat zakonshme në Shqipëri. Thuhet se me porositë të qarkurit partisë së Shkodrës, Ndoç Mazi, Naim Gjulbegu, Ahmet Haxhia, Ndoç Deda dhe Hydajet Lezha u nisën me mision në zonën e Mirditës për të ndihmuar qetën partizane Puk Mirdit që të shtonte radhët me partizan të rinj me synimin që të bëhej batalion. Qëllimi kryesor ishte përgatitja e terrenit që kur të kalonin andej formacionet e rregullta partizane për të çliruar veriun, të mos kishte reaksion dhe të evitohej me çdo kusht vëllavrasja. Ata ishin mbartësit e mesazhit për një mentalitet të ri për banorët e zonës së Mirditës, që ata të mos mbeteshin sklever disa bajraktarë dhe tegër pra panik. Një mënyrë e re jetese në liri, zhvendos shumë eksperiencat vjetra dhe kjo nuk më të ndodhë pa trauma e dhimbje, pa keqkuptime, pa inate dhe egërsi. Prandaj edhe janë heronjë ata pestrin që dhanë gjakun e tyre për atë mision luftarake një kohësisht aqë humane fisnit. Fillimisht do sjell për ju rrëfimin e motrës së Ahmet Haxhis, njërit prej heronjëve. Dëgjojni fjalët e Melihas. Më kujtohet si sot, kur ai burri gjatë dhe i than, hyri në shtëpinë tonë dhe ul në minderin e dhomës, në kratë të lajes, në anësime. Kishte kaluar pak muaj nga çlirimi i vendit, por mu duk se në shtëpinë tonë erdhi sërish ilegali sy pa trembur i rezistencës. Ishte poet i famshëm i Shkodrëson, autori këngës së tre heronjve të Shkodrës. Bisedoi gjatë me nanën, teksa motra ime e madhe i nxori një gotë me shurup trëndafili dhe kafe. U rria te dera e dhomës dhe e shikoja nga larë, me korreshti e admirim. Këngën e tre heronjve e përhapur në marë Shkodrën e dija përmendesh. Kur ai u ngri tikte e shoqërova nanën deri tek dera shtëpisë kur e përcolli dhe aty e dëgjoi ti thotë: "Mirë kol, po atyre djem betan, a nuk do t'i qesësh një kangë?" Dhe pa drejt në sy. Toni zërit ca ishte midis kërkesës lutjes, por edhe një lloj urdhri. E kishte fjalën për të peshtrimat e vrarë në vit. Akti heroik i cilëve në kushtin e 44-s, mund në prag të lirisë, ishte prapur me buje për një herë në gjithë veriun e vendit dhe shpejt pastaj në mbarë Shqipërinë. Ai vuri nanës një rëndorë mbi supë dhe me një zë të ngarkuar i tha: "Kangën që mërkon nan lalje e kam këtu." Dhe dorën tjetër e vuri nanë e majt kraharorit mbi zemër. "Ajo këngë që më kërkon ka zgjuar gjaku i pastri pesëronjve të vigut. Ka filluar të këndohet nga njerëzit dhe unë vetëm se do ta shkruaj." Dhe shtoi: "Na e kena ta, ma mirë me dhanë jetën si me le, se sa me tradhtu e luftën që kena nisë. Një herë, tham, ja vdekje ja liri, kanë shkruar ata vetë në letrën që lanë për para se të binin si trimat e legendave. Është vështirë t'i përqaset një poezia kanga ti për kushtimi heroik, apo qoftë teksti të letrës tyre drithuese për shok të ideale, që i dorëzua në ndrandes për para se të vriteshin. Unë kam patur bindjen qysherët dhe gjithmonë se kushdo që është angazhuar në vizjen e rezistencës ndaj okupatorit dhe ka marrë pjesë në luftën nacional qlirimtare, ka dëshmuar ashtu dashurinë e epërme për vendin, për lirinë e përparimin e tij, duke marrë parasysh se mund të linte edhe kokën. Por duke dëgjuar fjalët që poeti i tha nanës, realizova befas se njeriu është njeriu dhe kushdo nga ata partizan kryengritës kanë besuar e shpresuar se nuk do t'i zinte plumbi armikut. Por kështu ndodhi, im vëlla Ahmet Haxhia, ashtu si dhe shokët e tij. Ata kanë parë njëri tjetrin të vriteshin nga plumbat e forcave mercenare dhe nuk janë ligështuar as pak. Tekse dinin se po ai fati priste të gjithë dhe kanë luftuar ashtu 6 orë derisa erdhi i fundit prej tyre dha jetën. Ky qëndrim e ka emrin heroizëm i lartë, e ka emrin vetmohim i ndërgjegjshëm, e ka emrin dashuri për Shqipërinë. E fillova këtë homazh për tim vëlla e shokët e tij duke përmendur Kol Jakovën, autorin e poemës Heronjt e Vigut. Dihet se arti i vërtet nuk u kushtohet kurrë ngjarjeve apo personave të rënë, prandaj për Heronjt e Vigut janë ngritur këngë të ndjera, janë shkruar poezi prekse, është xhiruar me plot vërtetësi filmi Besa e Kuqe,
si që është pashqiruar heroizmi tyre edhe në deg tjera arti. Petrit Malaj, aktorin që luan rolin e Tim Vllai në atë film, e kam patur student dhe sa herë takoj dhe përqafoj, në një kuptim të largët më duket se ashtu takoj me të shmallën e Tim Vllai. Poema Herojt e Vigut u botuan vitin 53. Atë vitun shkoja për studime jashtë vendit. E mora me vete poemën e sa po botuar. Krahas fotos Tim Vllai me kokën e bukur plot flok, me vështrimin e mpret, me fytyrën e zbehtë jakën e bardhë të këmishës, dhe ndosur mbi atë xhaketës tij. Këto ishin fjalët e motrës heroi. Të tjerë autorë ngrenin dyshime, amendsojnë, sjellin në vëmendje rezistencën e malçorëve të Veriut kundër regjimit komunist. Dhe kësisoj bëjnë pyetjen, çfarë ishin këta të pestë, luftar apo çuba? Për shembull, Kastriot Miftara i afron një tjetër qasje dhe sipas tij, për këtë betejë në botimin zyrtar historik të regjimit komunist për luftën e dytë botërore thuhet se më 21 gusht 5 partizanë u gjendën të rrethuar nga 200 gendarë dhe mercenar tjerë. Thirrjeve të armikëve për të dorëzuar ata u përgjigjeshin prerë, partizanët nuk dorëzohen për zgjallë. Kështu nga pozicionet ku ndodheshin të rrethuar, luftuan deri në fund për atë dheun e për popullin. Nga sa thuhet këtu, kuptohet se në mirëdit nuk ishte gjerman, por vetëm gjandar, forcë policore që ruan të rendin publik, si dhe ata të cilët kyheshin mercenar tjerë dhe që kuptohet se ishin fshatar vendas të armatosur. Gjandarët shkuan në vendjarje për shkak se ndodhi një konflikt mes fshatarëve dhe pesh komunistëve, të cilët këtu quhen partizanë. Në mirëdit ishin hapur fjalë se pesh forra të ardhur nga Shkodra, të cilëve u prindë udhën telegrafisti i Milotit, ja kishin sy mirëditës dhe i kishin zënë katundet me radhë e i ftonin vajzat e reja në mbledhje natën për të mësuar këngë komuniste e për të bërë orgji me to. Fshatarët i ndalën të pesh komunistët dhe i pyetën se cilët ishin dhe ku po shkonin të armatosur në tokat e tyre. Pesh komunistët tanë se kishin ardhur në mirëdit për ta çliruar nga pushtyesit e huaj. Fshatarët mirëditorë u kthyen përgjigje se atje nuk kishte gjerman dhe se mirëdita dhe krejt Shqipëria nuk kishin nevojë për çlirimtarë që mbanin yllin sovjetik në kapelet e tyre. Pas këtij shkëmbimi të hidhur fjalës ndodhi një betejë e shkurtër ku vran të pesh komunistët, por asnjë nga rrethuesit. Ahmet Haxhia ka nisur punë si ndihmësi sekretarit të komunës Tuzit. Ndoç Deda nga Miloti kishte qenë telegrafist i Milotit. Ndoç Mazi nga qyteti Shkodrës ishte në punës. Naim Gjulbegu nga qyteti Shkodrës ishte kupucar. Qytet Lezhë nga qyteti Lezhës ishte murator. Ata shkuan në mirëdit të bënin propagandë fshatarëve të kësaj zone dhe të hapnin sytë për të mirat e komunizmit. Koha tregoi se drejt nuk ishin ata, por fshatarët e mirëditës, të cilët i injoruan, i ftuan të largohen nga viset e tyre dhe në fund i ndëshkuan. Në veriun e Shqipërisë kurisht në mirëdit u shtua terror i madh nga komunistët. Qindra e qindra njerëz u dënuan me vdekje, me burgime të gjata dhe me internim, se ata vetë ose familjarët e tyre kishin marrë pjesë në luftën e Vigut. Nuk është mirë të lëndoj meshtrat e të rënve, sepse të vërtetën vetëm ata e dinë, por ja që Shqipëria është vendi i çuditërave. Faleminderit.